Me gjithë reagimet e kundërshtimet, para pak ditësh ul në karrigën e nënkryetarit të kuvendit të Serbisë. Por para se ta merrte këtë post, Bozhi Dardiliç ka marrë pjesë në shumë masakra që janë kryer në Kosovë gjatë luftës së fundit. Për të dokumentuar krimet e tij, tri kallëzime penale janë dorëzuar gjatë së martës në prokurorinë speciale në Prishtinë. Kryetaria Shoqatës Krimet e Luftës Gjakova 98-89, Shkëndije Hoda, së bashku me Gjok Sokolin, thonë se ka dëshmi të mjaftueshme për krimet që Deliç i ka kryer në rrethin e Gjakovës. Jo, e kemi dëshmitarin kur janë nda nga kolona 20 vjet, ai personi që ka njoft o konë prezent, është së dëshmitari gjallë. Ky ka qenë general i ushtrisë në kohë luftës, edhe tash këto dokumenta e vërtetojnë se jo si ka bo vetëm këta civilt, policia serbe ka bo krime, por kanë bo edhe ushtria. E ky o konë, du me thonë, udhëhes i ushtrisë. Që ky material, cilëto është do shkru nga vetë oficer të kësaj brigade, na tregon më shumë, prokuria ka punë se është një, jënë diku afro mbi 200 fletë, ka punë për t'i realizuar në shkronja Qirilicë. Përveç tyre, kallëzim penal ndaj nën kryetarit të kuvendit të Serbisë, vite më parë kishte deponuar edhe fondi për të drejtën humanitare në Beograd. Bekim Blakaj që udhëheq me fondin në Prishtinë, thotë se roli i Deliçit në luftën e fundit në Kosovë është dëshmi për përfshirjen e tij në krime kundër njerëzimit. Në faktin që ai ka qenë komandant i kësaj brigade, e cila ka kryer krime, atëherë sigurisht që edhe ai është përgjegjës. Për këtë arsye fondi për drejtën humanitare prapë me selim Beograd ka bënë kallëzim penal ndaj tij dhe 10 pjesëtarëve kësaj brigade që në vitin 2008 për një krim masiv që ka ndodhur në fshatin Tërnje me 26, në fakt me 25 mars të vitit 99, ku pjesëtarë kësaj brigade me urdhër të Bozhi Dardiliç e kanë rrethu fshatin, e kanë granatu pra nga skajet, e pastaj janë fut në fshat dhe kanë kryer krimin ndaj civilëve shqiptarë. Janë 10 raste kur janë deponuar me qindra e mira dosje për krimet serbe në Kosovë, megjithse shumë prej tyre nuk kanë marrë trajtim nga institucionet e drejtësisë.